Cili është i pari që vlerëson më shumë tek një burrë? Cili është i pari më atraktiv? Po. Pa ju futur këtyre gjërave. E, jo filozof, jo, jo, jo me letër laps, jo vetëm një gjë që e shikon në tipar të parë. Mua më pëlqen shumë zëri. Oh, seriozisht e ke? Po mos o imposto ti, se unë të, ti mos o imposto, se po unë impostove ti, ku të shkoj unë me impostimin, pastaj. Impostohesh dhe ti. Edhe unë impostoj. Hajde impostoj. Më pëlqen zëri, më pëlqen duart, e një mashkulli. T'i mbaj të mbyllur se ti ke bashkëjetuesen. Shpirtin. Ashtu. Po ndonjë shpirt do dali këtu për mua, apo vetëm për po pse ç'të bëhet me ty, je single? Single jam. Single jam. I rëft, ju rënd një pikë, pasi ju bie. Hapni sytë, meqë po marrim flakë. Nëse ke duar dhe zërin, dhe duart, zëri dhe? Duart, zëri dhe të tjerat, pastaj do të lejmë... Si ka pastaj qenë kaq e thjeshtë, më? Nuk është e thjeshtë, më. Është impakti i parë. Më fal tani. Çfarë kupton me zërin dhe duart, domethënë? Shiko, ti fillimisht nuk do shkosh në krevat me të, se ma hoqe trurin dhe ti. Ai do vi dhe ajo do vi dhe përshëndete. Përshëndetet, o, i jepet dora? Olsi ti ç'ne me këto informacione që i din vetëm gratë kaq shumë? Olsi di ka ky. I jepet dora. Po, po e ke tek mënyra si shtrëngon dorën? Jo. Tek gjatësia e dorës? Jo. Tek butësia e dorës? Apo kjo është i lerës.